Robert Wimmel, My Music Hit of the Year, Jonida Malici and Rit Martiri. E ndrit, si ka mundësi, në një vend të vetëm, ka shumë fest. Unë vërtet ndihem shumë e lumtur që po kënaqemi të gjithë. Apo jo? Gjithë jemi shumë të lumtur me sa shok, por si ka mundësi që ti akoma s'ke postuar një foto? Prisja që së tërë veri të digjësh sot për teje. Po ja, po presim ende. Ndihim kandidaturat. Elvana Gjata featuring Bruno, Love Me Love Me. Dy ton, paninash. Muzik, vezu. Ledri, së rëmënë. Noisy, Grande.